Esmo kamar malinando Orio stanno në korije Të shodhën kur vinë në të ndo Të ulem dhe unë hije Esmo kamar malinando Orio stanno në korije Të shodhën kur vinë në të ndo Të ulem dhe unë hije Të ulem dhe unë hije Mbi shkrepat e maleve të jugut, në një rrugë të thepisur por të mahnitshme, mbi humnerat nga ku derdhen furishëm ujvarat dhe zilet e kopeve, qëndron një grumbull fshatrash të vegjël. Të mbështjella nga mjegulla, në sfondin e malit të Kendrevicës duket sikur koha ka qëndruar prej shekujsh. Krahina me një emër mjaft të çuditshëm, Kurvelesh, që dikur mbante lidhje me fuqitë europiane të kohës si Venediku apo Spanja dhe ku shkelën 3 sultan për ta nënshtruar, tashmë duket e shkret dhe e braktisur. Ata pak banor që kanë mbetur janë shpërndar me kopete më dha, të cilat janë mënyra e vetme mbi jetesës në këto male të ashpra. Barinj që qëndrojnë gjatë në kullota alpine her pas here zbresin në fshat për të sjellë qumshtin, i cili ende në mënyrë tradicionale proponohet në baxhën e thjeshtë. Në ajër ndihet harresa nga koha dhe njerëzit, të cilët janë larguar drejt qyteteve të zhurmshme duke i braktisur shtëpit prej guri. Kurveleshi dikur, një zonë e pasur që bënte tregti me shumë porte europiane me daljen e saj në det në kalan e Borshit apo Porto Palermos, e ka humbur shkëlqimin e dikurshëm. Shtëpitë e mëdha janë shndërruar në gërmadha dhe tek tuk mund të dallosh ende kulla, të cilat ruajnë si një kujtim të trisht lavdinë e dikurshme. Në mes të kësaj rrafshnalte mes maleve të egra, shtrihet fshati Nivic. E rrethuar nga braktisja dhe koha, ky fshat ka qenë dikur kryeqendra e krahinës. Gjurmët e një qytetërimi të lashtë duken qartë nga rrënojat e kështjellës së shekullit të 4 para Krishtit, e vendosur në buzën e honeve të thella nga ku është shtin ujvarat. Dikur udhëtarët e shekullit të 19, të joshur nga shkëlqimi dhe misteri i pashajtë të Pelenës, pasi kishin bërritur në kështjellën Buzvjosës, kishin tentuar të ngjiteshin edhe këtyre majeve të larta, për të zbuluar këtu qytetërime antike. Emra të famshëm të kohës mbërritën edhe në Nivic. François Pouqueville, konsulli Napoleon Bonapartit në Janin apo rivalit i anglez William Martin Leake, zbarkuan edhe në këtë vend, duke shpresuar të gjenin një prej qyteteve antike të mistershme të Epirit të lashtë. Të magjepsur nga shkrimet e kohës që flisnin për kalimin e ushtrive romake të konsullit Paulus Emilius, ata zbuluan në fakt rrugët e vjetra, të cilat e lidhin këtë zonë me detin dhe me kryeqendrën e Epirit, Finiqin. Pas tyre në Nivic u ngjitën një sër udhëtarësh të tjerë europian të asaj epoke: Dr. Holland, Lord Curzon, Lord Christopher Wordsworth, peshkopi Lincolnit, apo generali francez Van de Court, por askush nuk mundi të gjente me saktësi cili qytet antik shtrihej në këmbët e malit të mrekullueshëm të Kendrevicës. Pouqueville shkruante për zbarkimet normane të Buhemundit që u vendosën edhe në Nivic përgjatë rrugtimit të tyre drejt territorit bizantin, ndërsa William Martin Leake mendonte se kishte zbuluar qytetin antik të Amantias në rrënojat e Nivicës. Por fshati Zhurmë Madh, që dikur dërgonte 500 kalorës në Venedik dhe i shkruante letër perandoreshës ruse Katerinës së Madhe, u godit rënd nga lufta ballkanike 1913-s. Ushtria greke, e cila pas marrjes së Janinës po tentonte të merrte edhe jugun, rrënoi Kurveleshin duke e djegur totalisht dhe duke përzëm banorët e tij.
Çuditërisht, mes flagëve dhe shkatërrimit, në vjeshtën e 1913 nga rënojat e fshatit të djegur, një personalitet tejet i famshëm i shekullit të 20, balerina amerikane Isadora Duncan dhe vëllai i saj ekscentrik Raymond Duncan, i shkruajnë ministrit të jashtëm anglez për të ndërhyrë në ndalimin e masakrave greke ndaj banorëve të Nivicës. Isadora Duncan, themeluesja botërore e feminizmit, mikesha e një sër personalitetesh të kohës, kishte udhëtuar me të vëllain mes maleve për të përshkruar masakrat greke ndaj shqiptarëve dhe pikërisht nga Nivica, ku qëndrojnë disa ditë. Fshati i djegur nuk e mori më veten që nga ajo kohë dhe një pjesë e banorëve u larguan drejt Vlorës, ndërsa një pjesë vendosi të emigronte në Amerikë. Të gjithë së bashku vendosën në qytetin bregdetar të New Bedford, Massachusetts, një qytet i famshëm si vendi ku niseshin anijet e gjuetisë së balenave. Qyteti i cili dha jetë dhe historisë së famshme të Moby Dick. Çuditërisht, malsorët e jugut vendosën të qëndronin buzdetit, si për të harruar ashpërsinë e maleve të tyre dhe gradualisht filluan jetën e emigrantëve. Por një pjesë e tyre, ndoshta për mallin ndaj maleve apo për thirrjen gjenetike ndaj luftrave, u rikthyen si pjesë e regjimentit të dërguar nga Vatra në luftën e Vlorës. Nga kjo kohë vinë edhe 3 fotot e vetme të fshatit të kapura nga aparati fotografik i generalit amerikan George Scriven, një prej themeluesve kryesor të aviacionit amerikan, i cili udhton përmes shtigjeve antike për të mbërritur edhe në Nivicë. Fal udhëtimit të tij, ne mund të dallojmë ende shtëpitë madhështore që kishin mbetur nga shkatërrimi grek, si Kulla e Dukajve apo Porta e Kalas, monumente madhështore që u prishën gjatë viteve 60 nga kooperativistët ignorant. Në vitet 30, Nivica u vendos në vëmendjen e 2 shkencëtarëve të mëdhenj të kohës, profesorit britanik Nicholas Hammond dhe profesorit italian Luigi Ugolini, gërmuesi i Butrintit. Të dy të bindur se ky fshat fshihte mistere antike bën vëzhgime arkeologjike, fatkeqësisht të pabotuara ende. Ndërkohë që Ugolini mendonte se kishte zbuluar Amantian, kolegu i tij britanik shkruan se Nivica është vendi ku studiuesit e historisë antike mund të zbulojnë organizimin e fillimeve të qytetërimit antik apo poliset. Lufta italo-greke la gjurmët e saj edhe në Nivicë, ku disa reparte alpine italiane kishin vendosur bazën e tyre të operacioneve, por në fakt Nivica dhe zona për qark do të përmendet shpesh nga oficerët britanik që u vendosën pranë partizanëve. Në veçanti, në Nivicë dhe Kurvelesh do të vepronte një prej alpinistëve më të mëdhenj të shekullit të 20, William Tillman, udhëheqës i ekspeditave drejt Everestit, i cili në kujtimet e tij abotuar pas luftës, flet me shumë dashuri për shqiptarët dhe në veçanti mikun e tij partizan, Shefqet Peçin. Një tjetër britanik i famshëm që shkeli këto anë ishte Sir Anthony Quayle, më vonë një aktor i famshëm i Hollywoodit, i cili së bashku me oficerin Gary Duffin ndihmuan në evakuimin e 30 amerikanëve të rënë me avion në zonën e Belshit, por që pas shumë përpjekjesh kishin mbërritur në Kurvelesh, ku qëndruan derisa u bë e mundur evakuimi i tyre nga Karaburuni nëpërmjet shtigjeve malore që lidhnin malet me detin. Doctors and soldiers on shore are waiting to lend a helping hand. However, aside from cigarettes and gum, the nurse's primary interest is to get a real hot bath and a cup of American coffee. Pas luftës së dytë botërore, edhe pse fshati ishte përgjysmuar ndjeshëm nga ikja e banorëve të saj, jeta vazhdoi me ritmin e zakonshëm të maleve. Esmo ka marro malirondo Korio stanno në korie Të shodhën kur vinë në tondo Të ulem dhe unë hije Esmo ka marro malirondo Korio stanno në korie Të shodhën kur vinë në tondo Të ulem dhe unë hije Të ulem dhe unë hije Esmo ka marro malirondo Korio
stanë në korie, Të shodhën kur vinë në të ndo, të ulem dhe unë hije. Më ka marrë malin ndo, Për një stanë në korie, Të shodhën kur vinë në të ndo, të ulem dhe unë hije. Të ulem dhe unë hije. Me gjithë vështirësitë e mëdha të kësaj krahine të ashpër, ka tashmë një vit që një projekt ambicioz po merr formë. Një model turistik, i cili kërkon të lidhë zonat bregdetare me shtigjet antike që dikur i jepnin frymë maleve duke i nxjerrë ato në det. Kësaj ideje të guximshme janë bashkuar edhe 4 universitete të huaja. Amerikanët e Universitetit të Michiganit, Universiteti Britanik i Bristolit, Universiteti Karlit në Prag dhe Universiteti i Amsterdamit. Këto universitete kanë dërguar student për të punuar vullnetarisht me këtë model unik, i cili kërkon të kthejë jetën në këto male të ashpra vetëm 20 kilometra larg detit. 40 studentë të fushave të ndryshme nga universitetet të Çekisë ishin të parët që ngritën çadrat në një kodër dominuese në këmbët e malit të Kendrevicës, nga ku një pamje madhështore hapet nga të 4 anët. Të pozicionuar në të dalë të fshatit për koincidencë në të njëjtin vend ku 60 vite të shkuara, repartet alpine gjermane ngritën kampin e tyre në operacionin e qershorit kundër partizanëve. Është e pamundur në këtë zonë të mos shkelësh në gjurmët e historisë, e cila bën edhe më interesante eksperiencën e kujdo që eksploron këto male. Studentët janë ngritur mjaft herët. Tufat e baktive që dalin nga stanet me këmboret e tyre krijojnë një simfoni të rrallë. Barinjt me fishkëllimat e tyre, qend që lehin dhe këmboret që tingëllojnë pa pushim, të japin një ndjesi e cila të kthen në antikitet. Këtu koha ka mbetur në vend e pandryshuar që nga epoka homerike. Pasi grupi mblidhet pranë një rapi të lashtë, ndahen detyrat e ditës. Faza e parë e projektit është markimi i shtigjeve dhe gjetja e rrugëve antike që shkojnë drejt detit. Harta e zonës shikohet me kujdes për të zbuluar nëse ka monopate alternative apo shtigje të harruara nga banorët vendas. Rrugët e karvaneve, të cilat dikur ishin arteriet kryesore të komunikimit me detin, tashmë janë harruar apo mbuluar nga shkurret. Duhen shkelur, hedhur në hartë dhe duhen markuar nëse janë atraktive për turistët që do të udhtojnë nëpër to. Grupi i parë niset herët në mëngjes për të zbuluar rrugën e cila lidhte Nivicën me luginën e Vjosës. Banorët flasin për një rrugë e cila deri në vitet 60 ishte arteria kryesore e komunikimit me këtë luginë. Sot, për shkak të rrugës automobilistike, kjo rrugë ka humbur, por grupi i caktuar për zbulimin e saj duhet ta përshkojë të gjithë zonën për ta gjetur. Grupi i parë futet në kanion duke ndjekur monopatin e ngushtë. Duhen ndjekur gjurmët e udhëtarëve nëpër këto shtigje. Duhen markuar me shenja ndërkombëtare duke krijuar kështu një orientim për të gjithat ata apasionuar mbas ngjitjeve malore. E di që s'ka vesh, prandaj them, mos i thoj gjë. Ndërkohë, grupi i dytë ka një detyrë sa të lehtë, aq dhe delikate. Pastrimin e fshatit nga mbeturinat të cilat janë shpërndar nga do. Edhe pse një pastrim i tillë nuk do ta zgjidh problemin e plehrave, në fakt ky mesazh është një nxitje për banorët për të kuptuar se sa e rëndësishme është një hapësirë e pastër për turizmin. Deri më sot, pastrimi i fshatrave nga plehrat është një utopi për çdo që e mendon.
por nëse duam një turizëm të zhvilluar, plehrat janë një çështje e mprehtë. Megjithse pastrimi zgjat disa orë, duket se vetëm fëmijët e fshatit i bashkohen studentëve duke mbledhur edhe ata plehrat në oborrin e shkollës. Duke qeshur dhe plot zhurmë, pas disa orëve të lodhshme, studentët ulen në sheshin e fshatit për të pirë diçka dhe për të diskutuar se si mund të krijohet një mënyrë praktike menaxhimit të plehrave në zona rurale. Projekte të tilla për studentët janë laboratori desh. Me një pamje madhështore, mbi kanionet e Nivicës fluturon çdo mëngjes një prej shpendëve më të rrallë në Europë, kali i qyqes, apo e njohur si Egyptian vulptur. Një shpend i shenjtë, nga tempujt indiane deri në Ballkan, kjo specie sot drejt zhdukjes është simboli varreve faraonike, duke dëshmuar shenjtërinë e tij mijëvjeçare. Shqipëria ka vetëm 10 çifte nga popullata prej 70 çiftesh në Ballkan që kanë mbetur ende sot. Një specie në listën e kuqe globale mbrohet rreptësisht, por në Nivicë askush nuk e di rëndësinë e saj. E rrezikuar në maksimum, kali i qyqes është një shpend që nuk e braktis kur vendlindjen, megjithse vendlindja e kërcënon me zhdukje. Për këtë arsye, një grup studiuesish dhe turistësh britanik kanë ardhur në Nivicë për të parë nga afër këtë shpend të rrallë. Vizita e tyre ka qëllim studimor, pasi në Universitetin e Oxfordit do të mbahet një konferencë dedikuar këtij shpendi në zhdukje, por edhe për të treguar fuqinë e madhe turistike që ka mbrojtja e saj si një pikë e rëndësishme për të sjellë vizitor në këtë zonë, të apasionuar pas vëzhgimeve të shpendëve. Pas një udhëtimi prej disa kilometrash në këmbë, grupi studiuesve futet në pyllin e dendur të lisave. Kodra, me një pamje mahnitse nga ku duken kanionet, mali i Kendrevicës dhe qyteti antik i Nivicës, i rrethuar me lisa është pylli i vetëm i paprekur në të gjithë krahinën. Banorët që prej shekush vinë në këtë vend për t'u falur, besojnë se lisat kanë fuqi magjike dhe askush nuk i prek ato. Nëse dikush pret një lis, profeja do t'i djeg shtëpinë, thon ata. Ndërsa natën, askush nuk vjen dot, pasi pylli është i mbushur me zana, të cilat dalin të lira në pyllin e shenjtë. So, I think we have the only surviving temple. Është me të vërtetë e pabesueshme që një vend i tillë ende ekziston në Europë. Një tempull në natyrë, ku njerëzit i falen lisave ashtu si të parët e tyre në tempullin e shenjtë të Dodones, ku orakulli dëgjonte shushurimën e lisave dhe parathoshte fatin e heronjve që po shkonin në luftën e Trojës. Ky tempull në natyrë, i trashëguar nga popullsitë e lashta që i faleshin Zeusit të rrufehedhës, vazhdon ende sot i mbaj banorët të lidhur fort me kultin e lisave të shenjtë. Ruajtja dhe promovimi i tij mund të jenë një pikë e rëndësishme e turizmit kulturor të zonës. Vetëm pak kilometra larg plazheve të Borshit, fillojnë kanionet e Nivicës. Të krijuara nga kullnajat, këto mrekulli natyrore janë fare të panjohura nga publiku. Edhe pse zonat të mbrojtura, disa vite më parë u vendos që të ngriheshin 8 hece, të cilat, nëse me të vërtet do ndërtohen, do ndryshojnë përgjithmonë natyrën dhe ekosistemet e tyre, duke i shkatëruar ato përfundimisht. Por këto kanione mund të kthehen në mundësi të mëdha për turizmin e aventurës. Për të kuptuar më shumë për rëndësinë e tyre, si dhe për të krijuar mundësi të reja atraktive për turizmin e modelit ton, vendosëm të ftonim për eksplorimin e tyre një ekspedit profesionistësh nga Australia, Hollanda, Italia, Slovenia dhe Franca. Pjesëtarët e ekspeditës alpiniste profesioniste për gati 10 ditë
eksploruan një pjesë të kanionit 40 km të gjatë. Kjo është ekspedita e parë në kanionet e Nivicës, e cila sjell pamje të rralla të bukurisë dhe madhështisë së tyre. Alpinistët fillojnë eksplorimin, duke u lëshuar në thellësi militar. Pamjet janë me të vërtet mahnitse. Kanionet kanë rreth 11 ujvara, njëra prej të cilave 220 metra, që mund ta vendos atë në 10 ujvarat më të larta në Europë, thot Pascal, një alpinist profesionist dhe guid në Alpet franceze. Kanionet e Nivicës janë të jashtëzakonshme, vazhdon ai, dhe mund të kthehen në atraksion të rëndësishëm për turizmin e aventurës. Edhe pse betejë ligjore për mbrojtjen e tyre vazhdon dhe gjykata e Gjirokastrës i ka dënuar këto kanione me shkatërrim, ato mund të shpëtohen pasi bukuritë e tyre mund të jenë një ndihmë e madhe për turizmin dhe ekonominë lokale të zonës. Katërmbëdhjetë alpinistë të rinj nga Çekia dhe Slovakia janë turistët e parë të këtij viti në Nivicën e mbuluar nga bora. Fshati i cili ka filluar të ndryshojë tashmë po pret vizitor. 3 bujtina kanë hapur dyert për të filluar hapat e parë drejt turizmit. Fëmijët lozin me borë në sheshin tashmë të restauruar tërësisht, teksa vizitorët shikojnë godinat tradicionale që po ringrihen. Duke ndjekur itineraret e markuara, të rinjt vizitojnë kanionet e mbuluara nga bora, duke u futur në pyllin me lisa. Një ndales në tempullin e lisave të shenjtë për të diskutuar mbi perënditë e vjetra dhe epokën homerike, është një nga çastet më interesante të alpinistëve të rinj. Për idet inovative të këtij modeli turistik, mediat e huaja i kushtuan një rëndësi të madhe projektit Nivica, duke e pasqyruar atë gjerësisht. Por a do t'i rezistoj ky model zhvillimeve të vrullshme ku ende askusht nuk e di se ku duhet të shkojë turizmi shqiptar, e ardhmja do ta tregojë.